shtëpia ime është përmbit nga shirat. Kam qenë këtu përpara, më është prish, tani është shumë komplet dhe streha ime vetme ishte këtu ke kjo barak lopësh. S'tom shatë bërë. Ku ti kërë këtë jetë, vetëm stopit dhe fundjaves ndrysha, ose kusht ka mundësi të jetë të nëndimoj se do pak. Mundu një shpi, si më skevë tovë. Dhe kjo stan lopësht që kam unë këto si strejf mish, unë nuk mund të vëzdojt asë fmit e mi, jo më ushqim e tjera. Bufeja tja këto, shisi është njëra është hapë kompleta, jo ka hik nga era, jo ka shqip. Edhe gjami këtu e ka prish komplet. Këtu i mban ushqimet bukën? Këtu i mban, ja, qatë bëja, shisi janë bukën, nga lak, ja, ja. Kemi ardhur për të falendëruar kontributit dhe gjithashtu për të shoqëruar Bubuqe në shtëpinë e re. Bubuqe, e ke parë ndonjëherë shtëpinë nga brenda? Jo. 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 E kurioze? Jam shumë. Dekor. Arë brita, drejbom. Hajde. Rego, falendesh. Hajde. Shumë e bukur. Tu është frigoriferi, sobën, televizorin, këndin, i cili kthehet edhe në krevat. Shohim pa tani dhomën për kalamajt edhe dhomën tënde. Bubuqe, ta gëzosh shtëpinë edhe e ke nga gjithë shqiptarët. Faleminderit. Ja kam bukur për ty dhe nuk besoj se shtëpi për 10 ditë bën njëri. Kështu që ta gëzoni. Faleminderit shumë. Pa mas. Pa përjashtim gjithë kush ka kontribu dhe faleminderit jashtë masi stopin dhe fundjavën ndryshe. Kushtet të mirë, shtëpi më të mirë, më të ngrohtë, më të ashtu nuk do të kisha imagjinuar asnjë jetë ndime.